jemi në kushtet ku kriminalet po han kokat e tyre, siç jo, thot kryeministri apo po ta, kanë dalë nga kontrolli. Para kësaj kryeministri thotë janë të lutur ta bëjnë, të han kokën e njëri tjetrit. Pra nëse të shkojmë me sloganin që përdor kryeministri për grupet kriminale, do të thotë që ata tani nuk po han kokën vetëm të njëri tjetrit, por edhe të brezave pasardhës, pra të birëve të tjerë. Sepse ndaj dhe thash kjo është fenomen shumë i rrezikshëm, nëse do jetë si hakmarrje për përmbarimin e kriminalitetit të babait të, si antari i grupit të Gaxhajt, normalisht tu fillon një kapitull i ri tek fëmijët, edhe kjo pastaj është e rëndë. Nëse dim më sa atë kanë vrapë llogaritë babait. Çani, 6 vite më parë, 6 vite më parë ka thënë Rama këtë që sapo dëgjuam, pra që let hajnë kokat e njëri tjetrit. Është vizionar Rama, kemi thënë. Po hajnë kokat e njëri tjetrit apo kanë dalë pak jashtë kontrollit, se e përmendë vetëm më parë që kan bashk me kokat e tyre kanë marrë dhe kokat pa fajshme. Jo, tani po anë të njëjtit i prapë, des tash fu sniperin në loj. Them unë. Kështu që Rama e thotë si kryeministë dhe kjo sigurisht që duket e domethënë është shokuese pa kur e thotë kryeministë, por në fakt të gjithë njerëzit që smenë me krimin në këtë vend, apo jo, nuk është se që nuk merren me krimin, që kanë jetën e tyre, që kanë një që nuk gatrohen në pislliqje në gjëra, në tavolinat e tyre, pa pse nuk thuhet në studio, atë thonë. Hëngshi i kokat e njëri tjetrit sepse e din shumë mirë që në këtë rast as policia, as kush nuk ka si e ndalon ela. Nuk e ndal kjo, këto gjëra nuk ndalohen në momentin që pra ka ca gjëra ndonjëherë që në një farë mënyrë dhe ai e tha si që thatë ju. Po fiks pra. Tha ju jeni të lutur hani kokat e njëri tjetrit, pra zgjidhni sniperin. Mos gaboni të bëni krime të tjera. Ky pasaj është interpretim. Dakor pra, po që Ramsi e thosë Ramsi nuk ka tabu. Nuk ka tabu, nuk ka kështu, nuk mendon se çdo thon tjerët e tjerët dhe e lëshoje, kupton? Në fakt ai thani të vërtetë që është memoria kolektive të gjithëve. Ti e di shumë mirë se ti jeton këtë qytet apo jo. Kur ndodhin gjëra të tilla, njerëz komplet të panjohur, të cilët janë marrë me 1001 pislliqe, vrasin njëri tjetrin. Çfarë thonë? Po jo, këta njëri tjetër dhe leta vrasin më çani, po shteti ku ndodhet? Edhe një herë pra. Nuk se... ka organizat shtetërore, shteti është, policie, në është gjithë. Është pa tjetër shteti, ku çfarë thon shteti? Fjala shtet, fjala shtet është fjalë shumë e madhe. Çfarë thon shtet? Çfarë thon shtet? Shteti jemi dhe ne. E ke fjalën për pushtetin. Kur thua shteti, për ke fjalën? Se ka një organizat ligjzbatuese në këtë vend, që është policia e shtetit apo jo. Dakor, tani, qofse ti do të thuash që policia mund të parandalojë çdo gjë, jo në Shqipëri, po gjithandaj e ke gabim, nuk parandalon çdo gjë. Prandaj krimi ka qenë, është dhe do të vazhdojë. Thjesht ai do sofistikohet. Sofistikohet qeveria, policia sofistikohet, krimi më shumë akoma, se ka më shumë para. Dhe ndërkohë dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin her pas here.